Ndodhem në qytetin e Belshit, në vendlindjen time dhe me rastin e festave të fundvitit do të dhuroj disa 20.000 lekë të vjetra për ata persona që më ndjekin në Instagram ose në Facebook. Ejani me mua t'i zbulojmë bashkë. Përshëndetje, si jeni? Keni Instagram ose Facebook? Jo, nuk kam asgjë. Po ju keni? Po, kam. E ndjek Sofra ime? Po. Mund na tregoni? 20.000 lekë për ju. Faleminderit. Gëzuar festat, gjithë të mirat. Më ikë se jam i martuar. Gëzuar festat. Përshëndetje, si jeni? Mirë, si. Keni Facebook ose Instagram? Kjo, E ndiqni faqen Sofra ime? Është blog gatimi. nuk i kam vërë. Jo, Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, mirë. Keni Facebook ose Instagram? Po, kam. E ndiqni faqen Sofra ime? Po, e ndjek. Mund na e tregoni? Po, patjetër. Po, na ndjek. 20.000 lekë për ju. Gëzuar festat, gjithë mirat. Si jeni? Mirë si je. Keni Facebook ose Instagram? Po kam. E ndiqni faqen Sofra ime? Po e ndjek. Mund na e tregoni? Po patjetër. Po, na ndiqni. Okej, gjithë mirat. Ke si jeni? Keni Facebook ose Instagram? Jo, nuk kam. Ishte një nga eksperiencat më të bukura për mua prej 4 vitesh si sofra ime. Nga vendlindja ime e bukur, ju uroj gëzuar festa dhe qoftë një vit i mbar për të gjithë ju kudo ndodheni.